Karaguar presidenti i vendit Ilir Meta një ditë pas vendimit të kolegjit zgjedhor i cili rrëzoi padinë e partisë për unitet kombëtar për të çregjistruar nga zgjedhjet për shkak të dekretit të kreut të shtetit. Në një dalje për mediat, Meta i ka quajtur zgjedhjet më 30 qershor imagjinare dhe se vendimin e kolegjit zgjedhor një truk procedural për të justifikuar veprimtarinë e organizatës socialiste të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka komentuar sot para mediave vendimin e kolegjit zgjedhor për partin e unitetit kombëtar. Meta tha se vendimi i kolegjit ka të bëjë vetëm me palët në proces dhe jo me dekretin e presidentit dhe as me zgjedhjet. Meta i quajti zgjedhjet imagjinare, zgjedhjet e 30 qershorit dhe vendimin e KQZ-s të marrë nga organizata socialiste në KQZ. Vendimi i tjeshëm i marrë nga kolegjit zgjedhor është një truk procedural për të justifikuar politikisht palishmërinë e veprimtarisë së organizatës socialiste në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe është një përpjekje e dëshpëruar për të ndërtuar një operacion propagandistik brenda dhe jashtë vendit për të anatemuar indirekt vendimin e kreut të shtetit, por kurseci ky është një operacion i dështuar pasi nuk prek as pak vlefshmërinë e dekretit të Presidentit të Republikës. Është e qartë që ky vendim i kolegjit zgjedhor, i orkestruar dhe i paralajmëruar prekohësh, është marrë në kushtet e presionit dhe shantazhit politik të mazhorancës. Të nderuar qytetarë, gjithçka që u pa dje ishte një shfaqje rëndomt që nuk ka asnjë lidhje me shtetin e së drejtës dhe me sundimin e ligjit. Jemi në një situatë paradoksale ku presidenti i Republikës në zbatim të kushtetutës ka anuluar me dekret një proces zgjedhor monist që ishte planifikuar për të mbajtur në datën 30 qershor, ndërkohë që mazhoranca dhe organizata socialiste e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në paligjshmëri të plot vijojnë teatrin për zhvilluar një proces votimesh që tashmë ligjërisht nuk ekzistojnë në Republikën e Shqipërisë. Meta sqaroi më tej se kolegji zgjedhor nuk mund të shqyrtonte vlefshmërinë kushtetuese të dekretit të presidentit të Republikës, pasi një tagër të tillë nuk ja nje kushtetuta dhe vendimi sipas tij është një truk procedural për të justifikuar politikisht palishmërinë e veprimtarisë së organizatës socialiste në KQZ. Numër 11199, datë 10/6/2019, për shfuqizimin e dekretit për caktimin e datës 30 qershor si ditë e zhvillimit të zgjedhjeve për pushtetin vendor, është marrë në mbështetje të plotë me kushtetutën dhe parimet themelore të mbrojtura presaj, sidomos pluralizmit politik. Përpasoj, vetëm gjykata kushtetuese dhe vetëm ajo mund të shqyrtoj vlefshmërinë e dekretit të Presidentit të Republikës. Ky akt është në fuqi dhe i detyrueshëm për zbatim nga të gjithë në Republikën e Shqipërisë. Presidenti bën thirrje mazhorancës të tërhiqet nga fillimi në palishmëri dhe shantazhet ndaj institucioneve të pavarura, pasi asgjë dhe askush nuk do ta justifikojë përballë ligjit. Ndërkohë, si presidenti i Republikës, vazhdoj të jem i duruar të pres reflektimin e tyre dhe të kuptojnë se kanë përgjegjësi jo vetëm përpara militantëve të tyre, por përpara të gjithë qytetarëve shqiptar, të gjithë taksapaguesve shqiptar dhe sidomos të ardhmes europiane të Shqipërisë që po vihet në pikpyetje. E vetëm rrugë për zgjidhjen e krizës, insistoj se mbetet vetëm dialogu politik dhe respektimi i ligjit nga të gjithë. Ndërsa pyetjes së gazetarëve për shpërndarjen e parlamentit, Meta ju përgjigj se do të bëjë çdo veprim me shumë qetësi dhe përgjithshmëri.